Drejtori I përgjithshëm I policisë së shtetit Haki Çako, teksa ka inspektuar sot pikën kufitare në aeroportin ndërkombëtar në Tereza, ka bërë të ditur se gjatë këtij viti në vendin tonë kanë hyrë dhe dalë më shumë se 9 milion persona, 2.2 milionë të cilëve kanë qenë turistë të huaj. Ai ka bërë të ditur se policia kufitare dhe migracionit ka marrë të gjitha masat që turistëve të krijojnë të gjitha lehtësitë për të lëvizur sëmundjeshëm në të gjithë vendin, duke u garantuar atyre njëkohësisht dhe gjithë sigurinë e nevojshme. Ndërkohë, kreu policisë së shtetit u ka bërë thirrje qytetarëve shqiptar të mos largohen nga vendi për të kërkuar azil ekonomik në shtetet evropiane, kryesisht në Gjermani, sepse askush nuk mund ta përfitojë atë. Sigurojmë se policia kufitare dhe migracionit dhe të gjitha strukturat e tjera policore në vend janë të angazhuara për të ndaluar dhe për të mos lejuar asnjë lloj organizimi ose lëvizje për qëllim azil kërkimi, pasi është një proces I cili tashmë dihet qartë që nuk favorizon lëvizjen me këtë iniciativë. Ne jemi në një bashkëpunim dhe një partneritet shumë të ngushtë me autoritetet policore gjermane, por dhe me të gjithë autoritetet e tjera policore të Bashkimit Evropian, duke siguruar qytetarët shqiptar se lëvizje dhe iniciativa të tilla jo vetëm që penalizojnë qytetarët shqiptar, pasi djegja e mundësisë së tyre për lëvizje të lirë dhe liberalizim të vizave I kushtëzon ata dhe I krijon një penalitet që nuk I jep mundësinë lëvizjes së mëpasme, qoftë për arsye turizmi ose për nevoja të tjera, por I sigurojmë se çdo mundësi e cila është bazë ligjore dhe në përputhje të plot me memorandumet dhe akt marrëveshjet e qeverisë shqiptare për të krijuar mundësi punësimi të ligjshme, duke krijuar dhe bazën e nevojshme për të mos qëndruar në përkampe.